Ky tani u qa, kupton ti? Edhe unë e marr më njanë, i them që ore, po kështu kështu, e marr më njanë, dhe i them për shpirt të nënës, më tha një kështu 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 që dhe ky tani që të më vite mua si në siklet, i thot ati, ja thoj Alpi tani që në them mua. E mua miku truri, thash unë, mos më çaj kari, po miku truri keq. Mos më çaj kari, miku truri. Unë edhe këto dy fjalë mbaj mend unë. Edhe kur dëgjoj që tha do të zhduk. Ça thoma një ça bësh ti tash? Do të zhduk tha. Në sy të Arpit më tha dhe në sy të Monikës. Do të zhduk, më kërcënoi. Si a ky na e ka y, kupton ti? E do të zhduk. Unë e pas që shen në shumë ka mbledhur shumë negativitet. Duhet të çlirohet. Po në Vrenozi e gjite të çlirohesh o min strategu. O në mua e gjite, o. Lemonallet e mia, vlla kamajet e mia. Po unë s'të njinja, kur hyra unë nuk të njinja, se nua më tha, ky është miri, o, nuk të njinja, për shpirt të nënës. Unë tha që është ky që po më si gango, se bën një dy herë si i fort. E tha çfarë është ky? Kush është ky? Tha është miri i OSA Family. Nuk të njinja për shpirt të nënës, as e njinja. Po më zhduke ti, ti je kaq i fortët, që të më zhdukesh ti, ti qyre mut, Allah ta ke mund zhdukje nga ty. Nga ty miri, kupton? Po mua s'më zhduku Edi Rama, do më zhduk këngëtari Edi Ramës, thot. Ti je këngëtari Edi Ramës, nuk më zhduku Rama, do më zhdukësh ti, këngëtari Edi Ramës. Ik bishurën, ik bishurën, ik bishurën ta hapen sytë. Ik bishurën e lemrat, mos i birë më telefonit tim. Lemrat, ore, ik, ik, anesh, ik nga thanat. Mos bëj si moro si njeri i vogël, bie me numër privat telefonit. Mos i birë, hajde, ik tani. Ik tani shiko punën, si i bere punët. Po unë ta kockër o budalla, 4 kile je ore, të kafshoj në kokë, ta gjithë kokën, o gomar, o debil, iko, o miri strategu, ik të lemrat në alet e mia, e. Iko gjesh belana me ndonjë tjetër, jo me mua. Qelbësire muti, qelbësire. Biri, biri telefonit, biri, biri me, iko, o njeri i vogël, o njeri i vogël. O njeri i vogël, shikoj humbje në vetja, o njeri i vogël. Shikoj humbje në vetja. Mos e shikoni i liri e në tjetri në tjetri.